Të dashur oficerë, nënoficerë, ushtarë aktivë dhe rezervë të ushtrisë sonë, ushtarakë të pensionuar dhe ju zyrtarë civilë që shërbeni në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Të dashur qytetarë të Republikës. Sot, në Ditën e Forcës, zemrat tona rrahin me krenari të veçantë. Sot nderojmë rrugëtimin e jashtëzakonshëm të Forcës së Sigurisë së Kosovës, një forcë e ndërtuar mbi themele gjaku e sakrifice të shumë brezave e që po rritet, forcohet dhe po fiton respektin e aleatëve tanë anembanë botës. Ushtria e Kosovës është historia jonë e suksesit, është përkushtimi i çdo ushtari, çdo oficeri e çdo kadeti që zgjohet me një mision, mbrojtjen e Republikës së Kosovës. Në këto vite të punës sonë të përbashkët, përmes investimeve dhe angazhimit të përbashkët, e kemi rritur dhe fuqizuar FSK-në më shumë se kurrë më parë. Me fluturake në qiell, sisteme raketore dhe sisteme artilerie në tokë, autoblinda në rrugë dhe armë e pajisje moderne të këmbësorisë, po sigurohemi që forca jonë të fuqizojë kapacitetet e saj luftarake dhe të jetë e gatshme të përballet me çdo kërcënim dhe rrezik që synon të cenojë territorin dhe jetën e qytetarëve tanë. Infrastruktura e ushtrisë sonë po zgjerohet e zhvillohet çdo ditë, me poligone të reja trajnimi dhe baza të reja ushtarake, duke mundësuar zhvillim të stërvitjeve dhe realizim të punëve ditore. Përmes rekrutimit të personelit dhe investimeve në trajnim dhe edukim, po sigurohemi që shkathtësitë dhe dijen t'i ndërlidhim me pajisjet dhe armët për të kryer me sukses detyrat taktike. FSK sot është një forcë që respektohet, një forcë që llogaritet, një forcë që po ngrihet me dinjitet e që po zhvillohet, krah për krah me aleatët tanë, duke e bërë Kosovën më të fortë dhe më të sigurt se kurrë. Ju ushtarë jeni zemra e këtyre arritjeve. Ju jeni guximi, disiplina dhe nderi i Republikës së Kosovës. Në këtë ditë, dua t'ju them nga zemra, vazhdojmë së bashku me besim, me guxim dhe me dashuri për këtë tokë. Gëzuar Dita e Forcës, rroftë ushtria dhe Republika jonë.